Ei, lutem o să mărzit. Și am tămărzit. Po, e mărzit. Jo. Në që e? Hajde sa, që, a e me njëve dhe me mu, thash? Jo, po, si jam me asë njënin për juve dhe po. Hajde po. Po, a banë më mlonë veç pak, berat, veç pak. A mërë në fëllu më. Veç pak, veç pak. Të lutem. Veç pak, po se lejoj, kërkushin për me fëllu. Hajde, mërë burë. Po se lejoj. Po se lejoj. Hajde me mu, 2 minuta. S'po du, po du me pi cigare. Zde marrë me mu, 2 minuta. Cigare. Ok, cigare po vjen i tash. Ta dhash dorën, thash të pengoj me. Hajde. Ta thash të pengoj me. Vazhda pra, shumë mirë. Vazhda dhe ti si tjertë. Si jam si tjertë, po, po, regulli. Thash të lutem, lem pak. Isha që me thonë me të brunë to, se nuk e me nëjësi i si tjetë. Masu mërzit, please. Masu mërzit. Po nëse lejoj asë kone këto, me të përdor ty, edhe mu, po si ja lejoj, more, po si ja, nuk ja lejoj, zdu me qitë ty në pozitë, edhe njëherë, edhe njëherë, zdu. Një punkan, me përdor për loj. Po s'ko gale për loj, unë i ja thash. Pi karakteri s'keni nëse hini, nëse hini në emocionin, ndjenja, në familje, se për mu je familje. Je bo. E thash, edhe unë e di ndryshe. Pi njestret, se kejti njo. Njo ka njo. Të këqia të mirat ja di. Nëse do një qështo, e bojna. Thash, për mu, pi njestret, qaj që e përdor, s'ko karakter. Kete kam po. U kry. Se lejoj emnin tënd me përdor për hajgare, për sene. Loj, jo loj. Ashtë e jemi, a, mi thonë, se lejoj. Nuk du. Edhe u kry.